E tërë jeta Resulullah, fjalet dhe veprat e ti duhet të kenë rëndësi për besimtarin, sikurse ka rëndësi zemra jonë, pa të cilën asë që do të mund të jetojnë. Sa herë ullëm të lexoj hadithet e profetit tim, më vinë në mendje mira përëdhja. Si ishte profetit im? Qpa mjek ishte? Resulullahu im. Nga se i vinte gjitha jonë bërësi fjallësh, shia të cilave kam betur sot e kësaj dite, tek se cili musliman dhe dekun në këtu moment, sa të bukura janë këshillat e ti. Kur Allahu i lartë madhëruar e ka pajisur pejgamberin me shefat dhe i ka caktuar pozitëve çandër pejgamber, i ka porositur muslimanet që ta duan atë dhe i ka bërë të dashur pasuesit e ti. A i ka thënë, thuaj, o Muhammed, nëse e doni Allahun, atëherë eja një pasmeje, që Allahu t'ju doj e t'ju falë më katët. Ju ka qëluar ndonjëherë të gjendeni mes njerëzve të bukur, me pamje paqësore e plotënur. Keni mbetur të mrekulluar nga jo bukuri, duke thënë me vetën tuaj, ç'krijesë e bukur, ç'pas ka sjell Allahu në këtë tokë. Po, profeti ynë, atëherë, si ishte? Si ka qënë? Kishte pamje burrore, në fëtyrë të ndryshme, si që ndrinë hëna e plotë, mjaftë simetrike. Flokët, jo shumë ka qurrel, por asë të drejtë, i binin deri tek bulzat e veshve. Kishte pamje si kur tishte prej argjendi, me gojë të gjërë e sy të ndritshëm gjurkaf, shumë të butë e paqësor për këdo që kishte fatin të takonte. Zemra e tij e lirë, më shumë se të gjithëve, qëndronte e fortë dhe po aq e butë, në një trup që anonte nga gjatësia, por që ishte më i shkurtër se sa njerëzit e gjatë. Shpatu gjerë me një pesh mesatare, ecë të letë, me një ecje të sigurt, sikur po zbret nga një shkallë më e lartë në një më të ultë. Sa herë që hillë të sytë diku, shikon të drejtën atë, edhe pse shikimi ti, zakonisht ishte i drejtuar më shumë nga toka se sa nga qielli. Ishte i bukur, kishte sjellje shumë të matur, megjithse ishte në gjendje të mirë fizike, dukej i mplakur. Kur pejgamberin, paqja dhe shpëtimi Allahu qoftë mbi të, e pyetën në lidhje me mplakjen e tij, ai u përgjigj: janë ajetet ato që më kanë mplakur, pasi në to përshkruhet e gjithë dita e gjykimit dhe vuajtjet e xhehenemit. Ishte ankthi dhe brenga për njerëzimin që i shkaktuan këtë plakje të parakoshme. Një ditë, duke lexuar mbi jetën e profetit, më mbeti në mendje butësia e dorës së tij, e cila po më kujtonte butësinë e dorës së nënës sime. Enesi radiallahu anhu thoshte: dora pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, ase holdë dhe ase trash, ishte aq e butë, sa nuk kam parë, e as nuk kam prekur ndo njëherë dorë më të butë se të tijen, si dhe nuk kam nuhatur aromë më të mirë se aromën e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Kushdo që ka patur fatin të takoj drejt për së drejti profetin ton, kur më parë nuk ka parë di këtë ngjashëm e të. Fjalët e ti ishin shumë më të vërteta se të kujdo tjetër. Kushdo që e takonte papritmas, ndjente respekt për të. Kushdo që e njihte, nuk mund të mos e donte. Ishte shumë më i butë se të gjithë për nga natyra, më bujari ndër njerëz. Një prej cilësive më të shumta
që kishte pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam ishte sedra e tij. Ebu Said el-Hudri radiallahu anhu thoshte: pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në mbulimin e trupit të tij ishte më i turpshëm se një vajzë e ndrojtur. Kur ai shikonte në veprat tona diçka të papëlqyeshme, ne e kuptonim me njëherë nga reagimi i fytyrës së tij. Ebu Huraira, paqja dhe bekimi Allahu qofshin mbi të, thoshte: kur nuk kam parë krijesë më të bukur se pejgamberi, paqja dhe bekimi Allahu qofshin mbi të, nga fytyra e të cilit dukej sikur shëndriste dielli. Nuk kam parë njeri më të shpejtë në të ecur se sa pejgamberi, paqja dhe bekimi Allahu qofshin mbi të. Pasi kur ai ecte, dukej sikur vetë toka rrotullohej për të. Allahu i madhëruar krijimin dhe moralin e tij e krijoi pa tëmeta. Është i shpëtuar ai njeri që hapat e hedhur përgjatë jetës së tij kanë si udhërim shembullin e jetës së profetit tij.